The Kosovo specialist. Дома ти специализуваат Косово, чели Тани Зансон. Джугаци ју лјудам волуни. Mirë mëngjes të ndëruar gjykatës, kjo është çështja KS06, prokuror specializuar kundër Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Recep Selimit, Thaçi, Zoti Veseli, Zoti Selimi dhe Zoti Kresni që janë pranishëm sallime dhe shkatrime në shkallë të gjerë në të gjithë Ballkanin. Dhe është linte më një shpresat dhe ëndrrat e tij për një jetë paqësore, për të UÇK-s është i njohur publikisht për 25 vjet. 1994, dhe kjo është shumë kohë më përpara se Zoti Kresni që pjesëtar të UÇK-s, më shumë se sa një sistem apo rregulla të kodifikuara. Zoti Kresni, keni të drejtën. Në familje kemi qenë 8 vllazër dhe 3 motra. Motra modhe nuk jeton më. Unë në vend të respektimit të këtij vendimi politik, sa dhe pasi me shprehën ngushëllime me tha, Jakub, nuk